Dhe si që thamë të ndërruar shikues, në vazhdim në minutat në vazhdim do të flasim për një temë që po diskutohet shumë tash disa ditë në javën e fundit, sidomos gjithandej. Po e them mjafton të shohim nëpër rrjetet sociale, çfarë bëhet nëpër mediat e reja, në mediat elektronike, gjithashtu është tema ose kjo taksat për mallrat e Serbisë dhe të Bosnjës e Hercegovinës për 100%. Një reagim ka pasur të jashtëzakonshëm, po e them, edhe në vendin tonë, edhe në shtetin fqinj, edhe në shtetet përreth, dhe normalisht ne do të flasim për efektin që kjo taks e ka në vendin tonë, konkretisht me të ftuarin që e ka Majlinda, apo jo? Po, e ne me njerë ja kalojmë edhe fjallën, kolegës sonë Majlinda Liu, me si ftuarin e saj dhe të kuptojmë se çfarë efekti ka pasur, pikërisht rritja për 100%. Faleminderit, kolegë, pra të ftuar sot kemi ekspertin ekonomi, zotin Besnik Krasniqi, mirëmëngjesi, mirë se erdhët në RTK. Pra, si që po javën e kaluar, qeveria Kosovës mori vendim për të vënë taksën 100% për produktet importuara nga Bosnja dhe nga Serbia, dhe të si mas, nuk do thëja mbrojtëse, po si kundër veprim prej veprimeve dhe të të mahershme që ka bërë Serbia për të bloku Kosovën dhe të në proceset integruse. Po, le të fokusohemi, le të alëm aspektin politik anash dhe të fokusohemi më shumë dhe të në këtë pjesën e efekteve ekonomike që mund të kenë dhe të ndërmarja këtyre masave. Pra, tashmë janë vënë këto masa tashpra ndaj Serbis dhe Bosnjë-Hercegovinës, po a mund të sqaroni për publikun se çfarë nën kupton për tregun vënia e një takse 100% për produktet e importuara? Po, ashtu si thatë, shikoni, pavarësisht motiveve pse është marrë vendimi, ai ka refleksione shumë mëdha për ekonominë. Kur themi për ekonominë, këtu janë disa aktorë në të cilët mund të reflektohet, janë konsumatorët, pastaj janë bizneset dhe pastaj efekti multiplikatorit, i cili mund të ketë efekte serike. Në aspektin e ndikimit tek bizneset, varet shumë se në cilët sektor e kemi tregtinë më të madhe me Serbinë, edhe si shihet kjo vlera 450 milion euro është kryesisht në industrinë ushqimore, industrinë e ndërtimit dhe vajra e disa produkte tjera, dhe nëse analizojmë me vëmendje, kryesisht janë produkte të konsumit. Mirë, për aq sa ka mundësi që këto produkte të konsumit të zaventësohen me produkte të tjera nga eventualisht importet, sepse shikoni, arsyeja pse kanë ble tregun Kosovë produkte serbe kanë qenë konkurruese. Tash edhe nëse zëvendësohen këto, unë nuk besoj që do të ketë mundësi që gjitha të zëvendësohen përmes produkteve vendore ose rritjes së kapaciteteve prodhuese, të paktën jo në afat shkurt. Në aspektin tjetër tek bizneset luajnë rol edhe shumë tek industritë, të cilat bazohen në produkte ose gjysmë produkte ose lëndë parë dhe materiale të cilat i vlen nga Serbia. Në media u raportu për disa raste të tilla që kryesisht krejt vlerën e inputeve e vlen nga Serbia. Ishte fabrika e radiatorëve për shembull në Gjilan, e cila ishte ankuar që e blen postuese 80% të lëndës së parë, dhe vihet në pikpyetje pastaj mundësia se si këto kompani vendore mundën të ripërshtaten rrethonave të reja të krijuara në treg, sepse tash veç e kanë humbur realisht një furnitor, për arsye se me çmimin mbi 100% nuk do të kenë mundësi të jenë më konkurrent, dhe ata realisht ju imponohet që të zgjedhin alternativa tjera të furnizimit. Gjë që nuk është edhe e lehtë, për arsye se ndoshta nëse i krahasojmë konsumatorët që blejnë produktet konsumit gjerë dhe bizneset si konsumator industrial, konsumatorët në përgjithësi lehtë ndoshta mund të kalojnë për një produktin tjetër, por një gjë e tillë nuk ndodh lehtë me bizneset, sepse ju nevojitet kohë më e gjatë derisa të gjejnë furnitorët e tyre, të zhvillojnë negociatat. Ne që vim nga bota e biznesit dhe që merrem me analizat e tilla, e dim se nuk është lehtë që të nënshkruhet një kontratë brenda natës ose ditëve, ndoshta nevojiten muaj të tërë për të zhvilluar negociata dhe për të ardhur deri te furnitorët. Përveç bizneseve dhe nuk është që nuk mundet mund ndiku edhe konsumatori. Për shembull, një prej produkteve esenciale që është mielli ose dhe thot gruri është dhe thot në mas të konsiderueshme që importohet nga Serbia, dhe ju e tha dhe thot që nuk është lehtë dhe thot të zëvendësohet me furnizues të tjerë. Sa mundet dhe thot të krijoj kjo
kriza sociale, sepse kjo është do të thotë një produkt i cili duhet konsumohet në baza ditore dhe nëse kemi rritje të çmimeve, atëherë kjo pashmangshmërisht do të ndikojë në masë të gjerë, marr parasysh Kosovën e kemi do të thotë me 40% varfëri. Si duhet të veprojë pra qeveria e Kosovës në këtë rast që ta mirë menaxhoj këtë situatë tashmë që e kemi ekzistuese? Në është një aspekt shumë i rëndësishëm për arsye se efektet tjera duhet të maten edhe nga aspekti i shtresave sociale të cilat i godet më së shumti. Dhe nëse e shohim, pikrisht është industria e ushqimit dhe industria e prodhimit të bukës, të gjërave që janë të bazuar në miell, e cila mund të thojë më së shumti sepse furnizohen nga Serbia. Dhe në anën tjetër, nëse e shohim shtresat të cilët konsumojnë më shumë këto produkte, del që janë shtresa më të varfëra të shoqërisë. Kjo varet shumë edhe nga sensitiviteti apo ndjeshmëria, që ne në ekonomik se quajmë elasticiteti i kërkesës, e këto produkte kanë elasticitet shumë të ulët, nuk zhvendosen lehtë, sepse nëse ne kishim importuar ndoshta çfarë po di, ndonjë markë të produktit të luksit nga Serbia, atëherë shumë lehtë ne kishim mujt me zaventsu me diçka tjetër, ose konsumatorët kishin pas mundësi për shkak të ndjeshmërisë së ulët që kanë ndaj çmimit me heq dorë për këtij produkti për disa kohë, ose me heq fare dorë nga konsumi i atij produkti. Po meqense kemi të bëjmë kryesisht me produktet të cilat janë bazike ushqimore, ne i pam raportimet e fundit që është ngrit çmimi i bukës dhe çmimi i shumë produkteve tjera, gjë që është normale sepse çfarëdo barriere tarifore që vendoset, ajo menjëherë ndikon në ngritjen e çmimit. Në aspektin se çka duhet të bëj qeveria, ne na kanë munguar për një kohë gjatë masat aktive edhe për përkrajen e kapaciteteve prodhuese në Kosovë vendore, po në këtë rast duhet të shemasa se si mundemi me subvencionu sektorin e prodhimit të miellit, apo ndoshta edhe me pa mënyra tjera të subvencionimit të shtresave të caktuara shoqërisë nëse vije deri te ngritja apo dyfishimi i çmimeve të miellit. Sepse për aq sa kemi mundësi me zaventsu importin nga Serbia me import vendeve tjera, sepse unë thash edhe më herët, ofertuesit apo firmat prodhuese nuk munden me qenë shumë sensitive ndaj ndryshimeve në kërkesë në afat shkurt, sepse nuk munden me i përshtat kapacitetet e tyre edhe me dalë zot një kërkese e cila po mbetet e pambulume si rezultati i kësaj tarife barriere tarifore. Pra, bizneset vendore dje që rregullisht kanë kërkuar masa mbrojtëse nga qeveria, do të thotë jo vetëm përveç subvencioneve, po edhe do të thotë vënies së taksave. Tashmë kemi një taksë e cila po cilësohet në fakt bllokat më shumë se sa mbrojtje. Sa mendoni që kjo do të favorizoj prodhuesit vendor, do të thotë që ta zëvendësojnë tregun dhe të mund të zhvillohen më shumë, do të thotë se deri më tani? Ekonomiksi bazik në mësën që qëfar do tarife doganore, që është kjo e importeve, do shta mund të ndikoj vetëm në afat shkurt. Nëse kjo lihet në afat të gjatë, atër efektet janë më shumë negative se pozitive. Dhe kemi evidenca të shumta në vende ndryshme të botës që janë të bazuar në studime shumë të thella empirike dhe që tregon një gjë të tillë. Duke përfshirë edhe Amerikën, e cila është një prej vendeve më të zhvilluara, ka një konsum të gjerë, edhe atje masat që janë marrë nuk kanë dhënë rezultate. Ne kemi edhe tash administratën e Trumpit që ka përdorur masa proteksioniste për industrinë e qelikut, aluminiumit dhe po më njëherë efektet dhe reagimet e bizneseve. Dhe për shkak të rolit që ka Amerika në tregtinë ndërkombëtare, atëherë këto brenga u shpërfaqen edhe në për krejt botën. Në fakt, dhe doja të lidhesha pikërisht me këtë, sepse në raportimet e fundit dhe shihet që tani më bizneset po shfrytëzojnë për shembull Kanadan në rastin e Amerikës për të importuar tazëm produktet kineze në SHBA të cilat tarifohen. A do të mund të ndodhë e njëjta gjë edhe për Serbinë, pra të shfrytëzoj tazëm Maqedoninë, vendet për rreth për të importuar produktet e tyre. Njerëzit e biznesit janë shumë praktik, edhe një fjalë latine thotë që ujit dhe tregtisë nuk mundet me ia ndal rrugën askush. Edhe kjo varet se sa janë perceptimet e bizneseve në Serbi që do të zgjatë kjo taks. Unë në bazë të mediave, në bazë të informatave që kam lexuar, pritjet e Serbisë janë që kjo taks do të
do të hiqet shumë shpejt. Dhe ndoshta kundër masat e tyre janë frenu pikërisht për shkak të këtyre pritjeve që masa, sepse gjatë media nuk e ka analizuar fort këtë aspekt se çka do të ndodhë nëse tash Serbia kundërvihet me masa të ndryshme, që mundet me qenë edhe natyrës këtë administrative për pengimin edhe më të madh të mallrave. E kemi të qartë, ne nuk po diskutojmë që Serbia dhe më herët i ka shkel disa rregulla, nuk po diskutohet, po analizojmë efektet çka ndodh pas kësaj takse. Ndërsa te kundërshmëria e sektorit privat që diskutua më herët, unë pres që ndoshta në afat shkurt të zhvillohet një lloj prodhimi, ka mundësi mu aktivizu ato kapacitete për aq sa kanë mundësi mu me reagu ndaj ndryshimit të kërkesës që paraqit në treg, mirë po në afat gjatë, nëse mbrohet ekonomia, ne jemi dëshmitarë dhe në bazë të analizave shihet që në çdo vend tjetër mund të ketë efekte negative për konkurrentshmërinë e sektorit. Në çfarë do vendi që janë përdor masa proteksioniste, në afat gjatë firmat kanë qenë më pak të inkurajuara për të bërë edhe shpikje teknologjike, edhe zgjidhje kreative dhe për rritje të produktivitetin. Dhe e dyta, neve e kemi marrë këtë masë, po askush nuk na garanton që produktet që i kemi importuar nga Serbia do t'i zaventojmë me produkte për aq sa kemi mundësi nga Kosova, për ato produkte që veç i kemi, shembull, nëse marrim vaj, nëse i marrim disa produkte tjera. Domethënë nuk kemi garancione sepse ato janë tek fundit zgjedhje konsumatore. Dhe ndoshta importi nga Serbia mund të zhvendoset me importin nga Maqedonia ose me importin nga vendet të treta, që i bjen që me qenë produkte me një çmim pak më të lartë, sepse për një arsye konsumatori i ka ble këto produkte. Domethënë për aq sa i ka cilësu edhe vlerën që e kam posedu, dhe më thonë, i kemi vlerë diku një 450 milion euro në vetë prej Serbisë. Prandaj, kjo është një aspekt tjetër që janë herë është vështirë të matët efekte se të ke fundit të zgjedhje e konsumatorëve dhe sa kemi mundësi ne me reagu mi plotësu këto kërkesa. Zoti Krasniqi, për shkak që është tani edicioni i lajmeve, kjo ishte koha e rezervuar për këtë intervistë. Faleminderit shumë për këtë analizë të shkurt, po mjaft të thokë, do thotë për të ju sqaruar qytetarëve se cilat do të jenë efektet negative në afat gjatë, do thotë nëse vazhdohet me masa të tilla, të cilat do të që ka një qëllim politik për të barazuar do thotë marrëdhëniet mes të dyja vendeve, megjithatë në aspektin ekonomik mbetet mjaft sfiduese do thotë kur ndërmirën masa proteksioniste. Shpresojmë që në një rast të radhës do të kemi më shumë kohë do thotë për të analizuar më detajisht do thotë efektet e këtyre masave. Faleminderit shumë. Faleminderit, është i kënaqësi. Shikues të nderuar, pra kemi qenë në intervistë me zotin Besnik Krasniqi, ekonomist i cili ka analizuar efektet që mund të kenë masat mbrojtëse ndaj Serbisë dhe Bosnjës. Unë ja u kaloj linjën kolegëve të mi të lajmeve për të vazhduar më pas me pjesën tjetër të emisionit të mëngjesit.